Ish ministri punëve të jashtme të Italisë Franco Frattini është rikthyer në Tiranë pas 5 vitesh dhe në një takim me kryebashkiakun Erjon Veliaj nuk ka mundur të fshehë entuziazmin për transformimin që ka pësuar kryeqyteti. Për Frattinin sot Tirana është një vend më i pasur dhe më i qetë dhe çka është më rëndësishme për të, ka rrugë me parametra optimale të cilat i cilësojnë më të mira se në Rom. È stata una gioia vedere il sindaco di Tirana, ritrovarlo qui. Është një gëzim i madh të takohem me kryebashkiakun e Tiranës, i cili më mirëpriti këtu si një mik dhe si kryebashkiak i qytetit ku jam qytetar nderi. Vjoj të kem një afeksion të madh për këtë qytet, për qytetarët e Tiranës dhe për Shqipërinë. Kam qenë këtu për herë të fundit në 2013 dhe sot gjeta një qytet më të bukur, më të pastër dhe mbi të gjitha me rrugë të mrekullueshme, që duhet të kemi edhe në Rom, ku fatkeqësisht ka shumë ngropa, kështu që kryebashkiak eja edhe në Rom të na tregosh si bëhen mirë këto punë. Kryebashkiaku Veliaj theksoi se Franco Frattini është një nga personalitetet që ka dhënë kontribut të spikatur në forcimin e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Italisë. Jam shumë i lumtur sot që pres një qytetar nderi Tiranës, të madhin Franco Frattini, me një mirënjohje të jashtëzakonshme për atë që ka bërë për qytetin tonë dhe për vendin tonë, dikur me autoritetin e tij në Bashkimin Evropian për gjithë liberalizimin e vizave dhe për faktin që shumë prej nesh sot nuk janë rradhë nëpër ambasadë, po kanë mundësi të udhtojnë lirshëm. Në emër gjithë qytetarëve të Tiranës kam shprehur atë mirënjohjen për kontributin fantastik që ka bërë për vendin edhe për qytetin tonë. Gjatë bashkëbisedimit me Veliajin, Frattini shtoi se Europa është destinacioni final për shqiptarët dhe shprehu bindjen se shumë shpejt edhe Shqipëria do të jetë vendi më i ri antar i Bashkimit Evropian.